Policia bashkiake e Durrësit pritet përmirësoi kohën për të dalë sërish në rrugë. Gjatë kësaj mesjavë, inspektorët e policisë bashkiake kanë nisur aksionin për lirimin e hapësirave publike të zënë në rrugën Egnatia, që nis nga tregu i Valutës dhe përfundon në drejtim të hyrjes së portit. Gjatë mesjavës aksioni përqendrua në rrugën Mariç Muço nga pallati i sportit deri te kryqëzimi i stadiumit, ku janë hequr dhe shmontuar disa platforma rrasash dhe tenda të ndryshme, vazo betoni e tjerë. Inspektorët u kanë lënë njoftime subjekteve të biznesit që brenda 5 ditëve të heqin rrëthimet dhe çdo sen tjetër të paligjshëm që kanë vendosur në trotuare për zënjen e tyre. Njoftimet u janë lënë ambulantëve që të mbledhin mallin dhe të largohen, sepse në të kundërt do të përballen me konfiskim të mallit nëse dalin sërish në rrugë. Një pjesë e subjekteve kanë nisur dhe kanë hequr vetë vazot e luleve dhe rrëthimet e bërë në trotuare. Shefi i policisë bashkiake ka deklaruar se do të kërkohet me rrëpsi nga të gjithë subjektet të respektojnë lirimin e hapësirave publike dhe nuk do të ketë asnjë tolerim për asnjë të tillë në këtë drejtim. Po ashtu Vasip Çopa ka bërë me dije se aksioni këtyre ditëve ka hasur disa vështirësi, por në fund ka rezultuar i suksesshëm. Po interesant është fakti se ndërsa policia bashkiake po liron trotuaret si hapësira të lira të zënë me lejen e heshtur të bashkisë, është vetë bashkia që nuk ka lënë sipërfaqe të gjelbër publike në qytetin e Durrësit, lulishta gjë tjetër, pa projektuar betonizimin e tyre në muajt e ardhshëm.